Ka u burë, hesh. Ti pas ke u në dorë ajo. Shko vetë tek i burrë, shko. Shko. A po dë? Ela ta o, sa po mulja po mund. Ti zgudzon me ndrua me hek ato. Pia që ta më zgudzon me fleki, shkur, është një. Po, rrish me se përkë. Rane, shkur, në tonë në kësa Valentin, ti rrish me shme. Gja, gja. Ti e ke po përkë. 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 Edhe na qa bojnë ato zuzën me prekti. Kërje e nasional, zuzën me prekti. Qëton zuzën me prekti, ka do këtë puna. Qëton zuzën me prekti, Ramiz, ka do këtë puna. Egzën, egzën. Qëton zuzën me prekti, shkoj, egzën. Me shëngusht, o. Je, je, me mështë. Heq, egzën. Heq, këtu greva si qërë, asë punua. Heq një greva. Mështë i përgani punëtuaj, ju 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 përgani punëtuaj, Për si të e nuk qënë të përrarë, do të më qërë, se s'ka në përrarë në qëto. Lez do të njëtë. Që një vetë të këna vetë. Ju ka ka të një arë rëgë, në. E këni arritë efekti, ne këni arritë efekti. Je, je, sa arritë efekti, alo. Po kum kam zhuti vese dhe i cik maturonin. Ta zhe ta ne ati anë.